Për t'i gëzuar fëmijët, sot policia rajonale e Ferizajt ka dhuruar pak udhurat si shkasi festave të fund vitet. Për këtë ka treguar polici Raif Vlade. Drejtoria rajonale e policisë në Ferizaj, me bashkëpunim me njësinë për komunitet dhe preventiv në kuadër të stacionit policor në Ferizaj, ke morë një aksion për shpërndarjen e disa dhuratave për simbolike për fëmijët që t'i gëzojnë për festat e fund vitit. Kështu që njëherit shprehim dëshirë që t'i urojmë gjithë qytetarëve gëzuar festat e fundvitit, festën e vitit të ri, paqin shëndet dhe gjitha të mirat. Ky aktivitet nisi me fëmijët e shoqatës Hendikos e më pas vazhdoi në sheshin kryesor të qytetit. Të pas parasysh gjendjen e tyre emocionale, domethënë fillimisht kem fillu prej Hendikosit atje, duke lavërisë ata janë fëmijë me të hendikepuar, domethënë fillimisht kem shprehë dëshirën që t'i gëzojmë fillimisht ata, pastaj të tjerët në qytet. Domethënë pritja ka qenë jashtëzakonisht e mirë, diku në rreth 80 përgjithsi, janë do për fëmijët me handicap, fëmijët në qytet, si dhe disa për minoritetin. Bravo, zuar ditlindjen. Ne falim. Halo, çfarë? Çfarë më thuaj? Çfarë më thuaj?